Përshëndetje të nderuar miq. Kemi folur për namazin në emisionin e parë në vijim të emisionit të ciklit të emisioneve Eko, ku do t'i kushtohemi në disa puntata ritualeve në Islam dhe e nisëm me namazin. Do t'i kushtojmë një puntat tjetër pikërisht namazit, i rituali bazë në Islam. Dhe si gjithnjë është Imam Ahmed Kalaja, i cili na analizon, na zbërthen, na sqaron për shumë e shumë çështje aspekte thelbësore të ritualeve, por të përgjithësi të Islamit, duke u ndalur dhe veçanërisht tek ritualet. Një njeri i cili vendos të bëj jetë të rregullt besimtari, pra në një moment të ditës, në një moment të jetës së tij, thot: "Unë do të bëhem besimtar i rregullt, do të kaloj nga një stadi i besimit i cili është një përjetim ose një diçka frymëzuese, por jo reale, drejt një besimi real." Pse patjetër a duhet ta filloj pikërisht nga namazi dhe nëse po, pse duhet ta filloj nga namazi? Njeriu në momentin që vendos të përkushtohet jetës së tij sipas një mënyre të caktuar të besimit ose të përkushtimit në Zotit, spari duhet që të mësoj dhe të kuptoj thelbin e besimit, të bindet dhe të jetë i sigurt se kjo është e vërtetë absolute që ka ardhur nga Zoti i tij. Pas kësaj, më njëherë ai obligohet që të mësoj shkencën e njësimit të Zotit. Të besoj se Zoti është një i vetëm, pa shok, dhe atë që quhet në Islam shkenca e monoteizmit. Gjithë kjo që thamë është teori. Pra, këtu jemi në sferën teorike, në bindjen që Zoti është një i vetëm, i cili meriton adhurimin dhe askush tjetër përveç tij nuk lejo që të adhurohet, dhe se Zoti është një i vetëm absolut në emrat e tij, në atributet e tij, nuk kanë gjashmëri me krijesat e tjera. Që nga ky çast, pastaj fillojnë dhe burojnë? Fillojnë dhe veprojnë, burojnë veprimet, ose kalimi nga besimi teorik në besimin praktik. Dhe normalisht, në momentin që një vendosi që të kaloj nga çështja e pretendimit ose nga çështja e bindjes në çështje praktike të besimit ose përjetimit të besimit, në këtë moment njeriu fillon dhe falet. Gjëja e parë me cilën njeriu e fillon adhurimin dhe përkushtimin ndaj Zotit është falja, sepse falja është i pari adhurim mbi të cilin ndërtohen adhurimet e tjera. Si më thon, adhurimi i Zotit është si një shtëpi, themeli i cilit është falja, namazi. Po, por du të kemi parasysh, ne do të flasim sigurisht në një punta tjetër, do ja kushtojmë agjërimit si një prej ritualeve të tjera shumë të rëndësishme në jetën e besimtarit, por ka njerëz të cilët më tepër priren ta fillojnë, për shembull, ta agjërojnë lehtësisht, rituali është ai, mirë po kur vjen puna tek namazi sikur ngurojnë. Ne nuk mund të themi kush është më i rëndësishëm, por çdo adhurim është i rëndësishëm dhe ka rëndësinë vet. Mirë, po nuk ka dyshim se nëse do të vendosim peshore, adhurimi i falës është shumë më i vlerësuar tek Zoti se adhurimi i agjërimit. Për të vetmin fakt se adhurimi i agjërimit bëhet një herë në vit, ndërsa adhurimi i faljes bëhet 5 herë në ditë. Pastaj jo vetëm kaq, domethënë, adhurimi i agjërimit është më i vështirë për njeriu sesa adhurimi i faljes. Pra Zoti i Madh ka kërkuar njeriu atë që është më e lehta. Mirë, po njeriu çuditërisht është më shumë i prirur drejt sakrificës. Është çudi, domethënë. Për këtë arsye edhe ne themi, domethënë, pozitën dhe vendin e faljes nuk e zën ose nuk mund ta zëvendësoj asnjë adhurim tjetër sado që njeriu të bëjë. Domethënë, një falje nuk mund vlerësohet më asgjë. Për shembull, profeti Alayhis salam thotë: "Ku i dikën namazi i këndis, është më rënd se sa të humb familjen dhe pasurinë e tij." Pra bëhet fjalë për namazin e pasdites? Për namazin e pasdites. Dhe të gjitha namazet kanë të njëjtën rëndësi. Pa, thjesht profeti ka përmendur ikindin ose namazin e pasdites se njerëzit tregohen disi neglizhent, kthehen nga puna. Po, në orët e pasdites është një orë që më tepër janë prirur për qetësi e diçka të tillë sesa për përkushtim. Dhe është i vetmi adhurim falja për cilin profeti ka thënë se kush nuk falet nuk është për muslimanëve. Këtë nuk e ka thënë për agjërimin, këtë nuk e ka thënë për haxhin, këtë nuk e ka thënë për adhurim. Ne nuk themi se nuk është muslim nëse ajo gjëron atë, po themi që besimi i tij nuk është aty ku duhet. Kështu që gjë më e rëndësishme
ose mënyra më e mirë e përkushtimit ndaj Zotit që ne besojmë dhe adhurojmë dhe besojmë se është Zoti vetëm i vërtet është falja. Ju shkarazi përmendët që parë që ato që njeriu nga njëri është i habitshëm dhe bën disa gjëra që më të vërtet djelin gjëra që janë sakrificë. Në sakrificë, për shembull agjërimi, në vetvete është sakrificë sepse do rish pangrëm, mirë po njerëzit edhe kur nuk bëjnë jetë praktikisht jetë besim në besimin praktik, janë prirur ta ndiqin si ritual. Ama kur vjen çështja për namazin dhe për ritualet e tjera, tregon në gjë. Shumë thjesht që është shumë i lehtë, që ka më shumë tolerancë. Më shumë tolerancë e tjera e tjera. Po, është e qartë. Dhe ndalemi pikërisht në këtë pikë. Namazi mund t'i duket dikujt e huaj dhe për shkak të asaj që aty duhet të thënë sura arabisht, po nuk dim arabisht, po si me fjalë janë këto ngurimet e mosnjohjes. Si e këshillojmë ne këtë njerëz që mund ta ketë dëshirë, mirë po nguron. Të gjitha këto kthehen tek mos njohja siç duhet e rritjet faljes. Rriti i faljes, do të thonë, njeriu në rritjen e faljes kalon disa faza. Faza e parë është kur ai nuk din të kryej faljet ashtu siç është origjinali. Në këtë rast njeriu të lejohet që të lutet dhe të falet dhe në gjuhën shqipe. Nuk përbën problem. Erdhi një burr i moshuar tek profeti i Zotit, Muhammed Islam, dhe i thotë: "O dhuroj Zot, unë s'maj mend dot gjë." Ishte i moshuar. I tha profeti: "Falu," duke thënë: "Subhanallah, elhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar." Katër fjalë. Thuaj këto fjalë, kështu falu, kjo është falja jote. Sepse qëllimi është që njëri të lidhet me Zotin, të komunikojë me Zotin. Nëse nuk i mban mend lutjet dhe ritet sipas originalit, se ai është shqiptar dhe akoma nuk është mësuar me terma të tillë, me shprehje të tilla, le ti thotë në gjuhën shqipe, nuk përbën problem. Derisa ti mësoj. Kështu që nuk ka pse duket e çuditshme. Ama mund t'i themi që falu me zemër fillimisht, falu me dëshirën për të... Po. Madje njeriu domethënë gjatë saj kohë që nuk i kam mësuar ato shprehjet, formulat, mund të mësoj, si më thënë, lëvizjet, të fitoj instiktin e lëvizjes. Dhe gjatë kohës që fiton instiktin e lëvizjet, mënyrën se si qëndron këmbë, mënyrën se si përkulet, mënyrën se si bie me ballin në tokë, pra në seçde, gjatë saj kohë një kostisht, fillon edhe një shprehje, dy shprehje, tre shprehje derisa ta plotësoj, domethënë. Pa nuk është e domosdoshme, përderisa njeriu nuk e din, përderisa njeriu nuk ka aftësi të memorizojë për shembull, unë di një rast për shembull që është falur 6 muaj pa El Fatihan. Nuk e mëson dot. S'përbën problem, ama është falur. Dhe ai shkruhet tek Zoti se është për atë që qëllimin e ka pasur, qëllimi i tij është që të falet. Ne mund t'i themi madje në raste të tilla, mfal, mund të jetë një më i përkushtuar se dikush që e din. Është më, domethënë, është më ndrojtur se thotë prit se unë nuk e di dhe mundot ta vlerësoj ashtu siç duhet, sesa dikush që e ka mësuar dhe ndoshta i është bërë si rutinë. Ne natyrshëm këtu ju mund të bëni dhe një mësim të shkurtër didaktik, siç po e bëni faktikisht për atë që është në hapat e parë ose do të futet dhe nguron. Pra çfarë të ketë parasysh në fillim? Ketë parasysh këtë pra që ta filloj faljen. Ta filloj në çdo lloj gjendje që është. Në çdo lloj gjendje që është. Duke pasur parasysh ato që falen po kanë qenë si ai. Normalisht. Unë më mend për shemb kur kam shkuar për herë të parë në xhami, unë mendoja se të gjithë njerëzit më shohin mua. Ndërkohë që kur vjen sot një njeri në xhami, askush se ka mendjen ta shohë atë se çfarë vepron. Është dhe ky kompleks njerëzor, në të vërtetë, sepse njerëzit mendojnë që po shkoj aty gjithë ditën. Po tash është një të shoqërohesh me dikë. Sepse mund të jetë njëri i ndrojtur, okay, përsisht në momentin që shoqërohet me dikë, edhe shilohet për shembull që në hapat e parë të jetë më tepër i prirur që të jetë në xhami, që ta ndjejë atmosferën e një falje kolektive komplet. Edhe fitoj instiktin, është shumë e rëndësishme, shumë e rëndësishme. Ka njerëz për shembull që mund të diun dikë, do të thonë që është falur për një kohë të gjatë, mirë po nuk binte në ruku, rritën këmbë, binden seçdë, çohej, jo dy herë seçdën, për një kohë të gjatë. Do të thonë mungesa e tij nga xhamia për të parë se si kryhet falja, e ka bërë atë që një kohë gjatë. Inshallah Zoti e ka planuar se qëllimi i tij ka qenë mirë, mirë po themi që me ardhjën xhamin njëri edhe e thyen, domethënë. Dhe shumë domosdoshme. Çdo gjë e ka një shpirt të vetin. Kush është shpirti i namazit, esenca e namazit? Esenca e namazit është përqendrimi. Domethënë sa përkushtohet njeriu dhe përqendrohet me ide që është para Zotit, paçka se nuk e shikon, ëh? Po, edhe pse ne nuk e shohim këtë domethënë. Po. Edhe pse ne nuk e shohim në shenjë. Ky është pra qëllimi i faljes, momentin që ti drejtohesh për t'u falur, ne muslimanët besojmë se në atë moment Zoti na drejtohet neve.
Për këtë arsye nuk i lejohet besimtarit në këtë moment të shohin majtas djathtas. Për këtë arsye nuk i lejohet që të shohë i lart. Për këtë arsye obligohet që të shohë me sy, me sytë e tij pa drejtë, shikimin e tij ta derdhi mbi vendin ku do të bjerë në sejdë. Obligohet që të lidh duart e tij. Obligohet që të përqendrohet dhe të koncentrohet dhe të mendoj se është para Zotit, para Zotit. Dhe është duke folur me Zotin dhe komunikuar me Zotin. Sepse kjo i jep kuptim, i jep por kuptim dhe lën pasojë. Edhe një e shijon më tepër. E shijon më tepër dhe lën pasojë tek njeriu. Mm-hmm. Pra një i cili e përjeton namazin në këtë formë, është i prirur që mbas namazit të jetë i mirë, të jetë i rregullt, të jetë i kujdesshëm. Mm-hmm. Nëse ai i cili e kryen faljen, se e kryen, se duhet kryer, ai mund dalë nga xhamia dhe të bëjë gjëra që nuk janë të hijshme, mm-hmm. që nuk i takojnë një musliman ose në familjen e tij ose me prindërit e tij apo me farefisin e tij. Ndërkohë që njeriu falet me përkushtim, i përqendruar dhe mendon se është përpara Zotit dhe flet me Zotin e tij, komunikon me Zotin e tij, me shpresën e Zotit, ky njeriu domethënë e ka kryer namazin ashtu siç duhet. Janë dy njerëz që falen bashkë. Dikujt i pranohet namazi dhe shkon tek Zoti gjithsesi dhe dikujt nuk i pranohet. Ku është çelësi? Ku është sekreti? Sekreti është tek sa përqendrohet gjithsecili. E qartë. Do të thotë ndonjëri po njeriu nuk mund të përqendrohet ose koncentrohet për 4 minuta, për 5 minuta, nuk ka problem. Nëse në një moment shpërqendrohesh, kujtohu. Pra mundohet të rikthehesh edhe një herë. Është normale që njeriu të humb përqendrimin e tij. Mendja e tij. Atë në momentin futesh i barsur me probleme e tjera atje që mund të ndikojnë. Normalisht. Atë në momentin që ti e kupton se ke dalë nga përqendrimi, koncentrohu edhe një herë. Ama kjo fillon që me të parën, në momentin që ti fillon faljen, të gjitha. Faktikisht kjo fillon përpara faljes. Është mirë që besimtari përpara faljes ta përgatis veten e tij. Me çfarë kuptimi ka ta përgatis veten e tij? Pa të mendoj se po shkon të takoj Zotin e tij, të flas, po shkon në audiencën e Zotit, të flas me Zotin. Për këtë arsye besimtari përpara faljes është mirë që të lutet, është mirë që të përmend Zotin, është mirë që të bëj lutje dhe dua në mënyrë që shpirti i tij të përgatitet. Është ndryshe një njeri i cili vjen edhe futet namaz duke folur në telefon dhe mbyll telefonin ose duke çuar mesazh dhe lidhet, dhe dikush tjetër i cili përpara namazit ka përmend zemrën e duhur, si thua, po kë ndikon. E dyta ndikon sa kupton njeriu, sa kupton njëri gjërat që i thot. Se nëse ti thush thjesht shprehjet siç janë original, pra në gjuhën arabe, pa e ditë se çfarë po thua, normalisht kjo të bën që të shpërqendrohesh, ta humbësh koncentrimin. Ama nëse njëri e kupton çdo thot suratul al-Fatiha, çdo thot kul huwallahu ahad, çdo thot fjala kur bie në ruku, kur çohesh, nëse i kupton, të bën që të jesh më i përqendruar. Nëse nuk i kupton ti thu si shprehje tuaja, i humb përqendrimin. Edhe ajo që është shumë e rëndësishme është që njeriu namazin e tij të mendojë që është përpara Zotit, që e tham edhe më herët, dhe e katërta, nëse në një moment caktuar e humbet, të mundohesh ta mbledh veten. Po, e qartë. Namazi të fillohet nga një njeri ashtu siç është por të fillohet apo ta përsos, ta rregulloj dhe ta filloj. Ndërkohë që përqendrimi nuk ka nevojë për të ushtruar, pra ti e vendos që do ishi përqendruar dhe përqendrohesh. Më mirë ta fillosh Islamin, besimin, jetën fetare me një namaz me probleme, se sa të presësh që të përmirësosh faljen dhe të vazhdosh me një jetë me probleme pa falje. Më mirë një namaz i çal, por me që probleme, gjatë kohës, ditë pas dite, javë pas javë, përmirësohet dhe rregullohet. Përmirësohet, rregullohet, pyetet, qillohet, merret me sinë. Mundohet ndoshta dhe është më përqendruar, më i koncentruar se dikush që ka kohë ndoshta që falet. Sepse ky e kupton që nuk është aty ku duhet dhe mundohet të jetë sa më i përqendruar. Kështu që këshilla ime është, edhe nëse nuk din asgjë nga falja, filloje faljen. Zoti sheh qëllimin dhe zemrën. Nëse ti ke qëllim për të kënaqur Zotin, për të lidhur me Zotin, edhe nëse veprimet gabon, edhe nëse fjalët i gabon, nuk përbën problem. Ama qëllimi normalisht është që njeriu të përmirësohet dhe të rregullohet dal nga dal. Mirë, atëherë disa njerëz të intervistuar nga gazetarët tanë në teren do të tregojnë impresionet e tyre në raport me namazin për kohën kur nuk janë falur, çfarë ka ndryshuar në kohën që ato më pas kanë filluar të falen, e të tjerë të tjerë. Le të ndjekim këto individ, impresionet e tyre, opinionet e tyre, dhe më pas do të kthehemi sërish në studio për të vijuar bisedën me imamin e nderuar Ahmet Kalaja. Falja është një obligim i fesë islame, është një nga pesë shtyllat e tij, një nga
nëse do të renditej është vjen më një herë mbas shahadetit, pra mbas deklaratës ose mbas kredës islame, e cila është çelësi i cili e fut një person në fe, dhe duke qenë e tillë është më e rëndësishme prej obligimeve të fesë islame. Çfarë është namazi për një besimtar musliman? Namazi për një besimtar është një nga kushtet themelore për të qenë musliman. Një musliman që nuk, ose një njeri që nuk mban namazin, nuk mund të thotë që është një muslimani i mirë fillë, ose ashtu si që ka urdëruar Perëndia. Ju personalisht e fali namazin? Unë po falem rregullisht. Sa e rëndësishme është falja namazit për një besimtar? Namazi është pjesë e jetës e një besimtarit. Unë më tregu eksperiencën time para se më falë namaz. Si të thush, jeta nuk ishte kuptim, nuk e dije pse ka ardhën këtë jetë, askush nuk të kishte pytë, për shemull, a do jetë ishe të zëjmë si shemull, shqiptar, apo të lindje këtu, apo të lindje aty, apo të lindje në një formë ndryshe, apo të vijen këtë kohë, apo të vijen atë kohë, edhe islami, si të thuash, të sjellë këto përgjigje, si the, që i bëjthiri gjdo kujtë, që ende nuk i ka të sqaruar a këto përgjigje, edhe pastaj namazi, si të thuash, është për ulje ndaj krijusit që të ka sjell, edhe në nështrim dhe madhërimi më i madh që mund t'i bësh Zotit. Edhe, si të thuash, është ushqim shpirtëror më shumë, është ushqim shpirtëror. Sa e rëndësishme është falja namazit për një besimtar musliman? Falja namazit është shtylla e dytë e islamit, sepse e gjëja pare që të adhurohet vetëm një Zot, që është ligji më i madh që nga koha Ademit, Nuhut e Musës. Edhe Isa, kur e pyetën kush është urdhërimi i parë, tha të adhurohet vetëm Zotit. Pastaj është që lutë Zotin tënd dhe vetëm atij nështroju. Namazi është shtylla e dytë. Pastaj është zekati, lëmosha që u merret muslimanëve të pasur, 2.5% nga pasuria që është shrujtur dhe jepet muslimanëve të varfër. Pasa e shagjërimi dhe haqji pra ati që ka mundësi të pak të njërë gjatë tjetës. Ju personalisht e falin namazin? Po. E shihni edhe si penges në kohën tuaj apo si regulator të kohës tuaj? Të shihni, me thënë që unë se shofë si penges, i bjet gënjës, sepse edhe vetë Kuranin thot me të vërtet, ta i në salat ish i vështirë, por jo atë pra ta që kam frikë Zotin e tyre. Të shihni, unë shofë në njërë edhe si paqës, unë shofë për shimë edhe papa për kulet, budistët falin gati të njëti namaz, qifutët e ka namazin paga shumë si muslimanët, e shof edhe një janë fiziologike, qarkullim gjagu më shpet. Pra, si ushtrime fizike një lojfa? Jo, meditim, namazin qëllimi parë është detyra më madhe ndaj Zotit, sepse ka punë që duhen dhe njëse, ka punë që duhen ndaj krijesa. Namazin është detyra që ka njëriju ndaj Zotit, adhurimi, se që është dhe gjesura e dharjatë. Por që ka përfitime dhe përfitime tjera, sepse vetë Kurani e thotë, që kur shqipinit Allah do përjetojt mira të mbotë, bi gjithat mira në botën tjetër, për së do thotë që kjo që s'ka të mira në këtë botë. U menoj që është një për shtyllave bazë të besimit në islam. Namazi është shtylla kryesore e besimit në islam, pasë ne vinë pjesë tjera që e plëcojnë të shtylla. Një namaz tjetës, besoj që është agjërimi, është haxhi, është zekati, dhe njësimi i Allahut dhe njofja e profetit si vullën e profetve është besoj që unë mundohem për t'i pasi një shtyllë të vetme, njësimin e Zotit dhe namazin shof si një shtyllë e vetme, pavarësisht se në islam është bërë një lloj ndarje. Ju personalisht e falin namazin? Sigurisht. Në mënë që namazin është shtyllë kryesore e fesë, është shtylla që profeti alayhis salam thot buni al-islam ala khamsin, vazhdon hadith motej. Pra namazi është një nga pesë shtyllat e islamit, është diçka që njeriu e bën të përkryer, është diçka që njeriu e largon nga të gjitha këshillat, është diçka që njeriu e lën edhe çon në mbesën e Zotit. Pra namazi është gjëja kryesore që njeriu e bën sa më të mirë, e bën sa më të lumtur, po ashtu e lidh me Zotin xhelal xhelalit. Namazi është shumë e rëndësishëm, por rëndësishme është të falja e ditës gjumas. Ju personalisht e falin namazin? Po.
falim rregullisht 5 kohë. Po ajo nuk mund të lindi, nuk mund të lindi për një herë, domethënë. Namazi nuk është, si më thon. Për Shqipëri domethënë që gjërat janë mund të filloj gradualisht. Ka një rëndësi se njeriu është obligim rreth parë që njeriu ka të kryej namazin 5 vaktet. Edhe pa të që nuk e kryen namazin, kupton, pa të ndjet xhamoj me ardhmë xhami, me fal ditën e xhamo. Po çdo njeri musliman, a kupton? Është detyrim. Për ju personalisht namazi ja u ka rregulluar ditën apo ju ka dal pengesë? Na ka rregulluar ditën. Na ka rregulluar ditën edhe jemi më i qetë, a kupton? Si shpirtnisht, si edhe moralisht në jetën e përditshme, si familjare, a kupton ti? Ju personalisht a faleni? Po. Si ju duket jeta me namaz? Namazi është diçka, është një ndjenjë që nuk e përshkruan dot. Vetëm namazi ndjen atë. Diçka që urdhërohet nga Allahu. Po në këtë moment, në këtë situatë që jeni, a mund ta mendoni tjetën pa namaz? Tani në këtë moment, do të thonë unë vetë që kam lexuar vetë dhe nuk e kam nga dikush tjetër ose nga ashtu, thjesht kam dëgjuar dhe ashtu vetëm nga leximi që kam bën, jam kthyer, a kupton, namazit. Dhe aty ndjej, a kupton, do të thonë qetësinë shpirtërore dhe atë ka urdhëruar Zoti më dhe do ndihet patjetër qetësi e kemi më. Sa është urdhër prej Zotit më. Po, rikthehemi sërish në studio. Tek namazi shikohet edhe një fenomen, fenomeni i bashkimit të njerëzve. Ka urtësi në çdo ritual, në çdo element rituali. Ku e ka urtësinë kur njerëzit bashkohen dhe falen së bashku? Gjithmonë Islami i ka mëshuar faktit se njerëzit janë të barabartë tek Zoti. Mbreti, populli thjesht, udhëheqësi, ai që udhëhiqet, intelektuali, ai që nuk është i asaj fushë, njeriu i thjesht, fshatari. Do të thonë, të gjithë janë barabartë përpara Zotit. I shkurti, i gjati, i shëndoshi, i pasuri, i varfri, gjithë tek Zoti janë të barabartë. Për këtë arsye vendosin gjithë në një rresht. Për këtë arsye në Islam për shkak nuk ka që rreshti i parë është për udhëheqësit, rreshti s'ka lidhje. Kush vjen i pari? Sot këtu është falur një besimtar i thjesht, nesër në të njëjtën vend falet një pushtetar, një udhëheqës, në të njëjtën vend pas nesër falet një intelektual, nuk ka lidhje, nuk ka pronë, nuk ka përparësi tek Zoti, askush përpara dikujt tjetër. Pra ky është dimensioni. Raporti i njerëzve me Zotin është një raport i fshehur që nuk e zbulon dhe nuk e din askush tjetër përveç Zotit. Njerëzit përpara Zotit janë të barabartë të gjithë. Për këtë arsye Islami ka orientuar që njerëzit të vendosen në një stad. Dhe ai që është më i dashur i Zotit le ta meritojë me përkushtimin ndaj Zotit. Ka pas raste që profeti ka qenë i babai ka qenë profet dhe biri ka qenë jo besimtar. Ka pas raste që djali ka qenë profet dhe jati i tij ka qenë jo besimtar, nuk ka lidhje. Trashëgimia nuk ka lidhje, pozita nuk ka lidhje, karriera nuk ka lidhje, jeta se si jeton njeriu të gjithë përpara Zotit. Pra në Islam fitohet kënaqësia e Zotit me merit. Si sa më shumë ti përkushtohesh, aq më shumë je i merituar tek Zoti. I nekrëm të mëndëllajet ka ku më i mirë të këzot është a i cili është më i devotëshëm. Me gjithë të... Jo vetëm kaq, Ermir, dhe më thënë, njërzit kur falen bashk, kur rinë bashk, është a i, është a i që quëtë vlazëria islame reale. Pra, termat në islam nuk janë terma të pakuptueshëm. Janë terma real, kur thuhet vëlla, domthonë unë rri me të, takohem me të, pra, ngjitem me pikërish të. Pikërisht këtë duam të sqarojmë. Përveç një dimensioni mistik që ka, po, ndër ritualet, ndër ritualet, Islami i vetmi që ka dimension mistik është namazi, pastaj ritualet e tjera janë edhe sociale dhe shoqërore dhe të prekshme dhe të kuptueshme. Megjithatë, edhe ky nuk i ka shpëtuar sociales. Tani, vim pikërisht në pikë. Edhe pse është mistik, ka dimensionin shumë të madh social dhe shoqëror. Bashkimi, vëllazëria. Po ti do të shohësh dikë që ka hall aty, do të shohësh dikë që ka një nevojë, do të marrësh vesh se dikush ka vdekur, do të shkojmë për ngushëllim, do të marrësh vesh se dikush ka lindur, do të shkojmë për urim. Bëhet thirrje për një kontribut të caktuar. Sheh dikë që ndoshta është
për një kohë gjatë nuk e ke parë etj. Pra janë shumë urtësi, shumë mirësi, domethënë që pastaj ai mënyra se si bashkohen muslimanët kur falen, bashkohen me këmbët e tyre, rrinë me njëri tjetrin, flasin me njëri tjetrin, atë pak përpara, pak mundohen që të rrinë sa më mirë buzëqeshjet që këmbejnë me njëri tjetrin. Pra nuk është thjesht një qëndrim, si më thon, gatitu, i pa konceptueshëm. Jo, është ka aty dashurin, selam aleikum, hajde vëlla, të rriqë pak eja, pak me buzëqeshje. Gjithë ato janë mirësi, domethënë që plus asaj që, domethënë, në momentin që bashkohen trupat, bashkohen dhe zemrat. Ka kjo është pikërisht urtësi tjetër, është interesante. Domethënë ti aty ty të qëllon aty të bashkohesh me dikë që ndoshta ti ke pas një zënë me të. Edhe të dy bashkohen. Shumë bukur. Rrinë të dy përpara Zotit. Dhe kur mbarojnë të dy, selamu alaikum wa rahmatullah, selamu alaikum. Automat detyrimisht me fjalë janë zbutë zemrat, zemrat të shëbej. Kam bërë njëherë një vëzhgim të holl në xhaminet e mbeut të Tiranës kur shkuan drejt faljes, doli një djalë student nga biblioteka kombëtare, një polic rrugor, një në punës i bashkis, një fshesazhi rrugës që la fshesën aty. A mund të ndodhi këtë kombinim? Pra, po përmend vetëm 4 kategori, shoqërore, të cilën rendën drejt xhamis dhe u njësuan përballë Zotit, që ato realisht nuk kanë asnjë lidhje me njëri tjetrin, nuk kanë asnjë pikë lidhje, por përballë para Zotit u bashkuan në një kum të vetëm, në një besim të vetëm, edhe kjo besoj që është një ndër prej mrekullive të faljes, rritje të faljes. Një aspekt tjetër është që namazi është vetëm për xhami, apo mund falet kudo sipas rrethanave, kushteve që ke, po pa e neglizhuar xhamin. Kjo është e rëndësishme që njeriu mos neglizhoj faljen në radhë parë. Faljen, mos neglizhoj pozicionin që ka xhamia, sepse është vendi ku mblidhen besimtar për të kryer këtë rit së bashku. Dhe pastaj pjesa tjetër është e lirë, sepse njerëzit janë të angazhuar me punë, me hallë, me probleme. Pejgamberi alayhis salam thotë, të gjithë tokën Zoti ma ka bërë dhuratë si vend falje. Të gjithë tokën, pa gjithë sipërfaqen e tokës, Zoti ma ka bërë dhuratë si vend falje. Kështu që njeriu falet në avion, falet në anije, falet në shtëpi, falet në zyrë, falet në punë, falet në ar, falet në rrugë, ku të jetë koha, ajo që është e rëndësishme, neglizhencë ndaj namazit, jo. Pastaj se si falet njëriu dhe ku falet njëriu, ka shumë hapësirë. Dhe nuk është kusht që njëriu pa tjetë duhet shkoj në një vend të caktuar. Mm-hmm. Mirë, ne do të kemi edhe një mision tjetër për namazin. Mund të kemi 1, 2, 3, 10, shumë të e për emisione dhe besoj që është një aspekti pashtershëm asnjëherë. Por çdo detaj namazit, po të ndalet njeriu, ja vlen të ndalet në të, domethënë. Do të kemi edhe një mision tjetër ku do të flasim edhe për aspektet e tjera të namazit. Deri atëherë unë uroj që shumë prej njerëzve, shumë prej individëve që nuk bëjnë jetë praktikante besimtari, të ketë hyrë në zemër namazit, të ketë mikluar, dhe të fillojnë të loshin e zemrës dhe të fillojnë të thyen këtë, me fjalë të guxojnë, të kenë kurajo, të largojnë komplekset, të nxitojnë drejt namazit dhe nuk do të zgënjehen apo jo. S'ka dyshim që vetëm se do të mrekullohen. Mirë, me këtë urim atëherë ne mbyllim këtë mision për të ritakuar emisionin e ardhshëm. Deri atëherë, mirupafshim.